Zerus. Absolutisht si çdo, jam gjendje me diskutu me çdo jurist tjetër dhe unë po du me them fillimisht që unë nuk e interpretoj një diçka në pikpamje juridike sepse don partia ashtu. Do nuk i tradhtoj parimet e profesionit tem se po don partia. Mendoj do të më bëj secili jurist, do të më thonë kryetarit partisë së kujdo qoftë se kjo nuk është kështu. Po ajo që do të them këtu është profesionale, cilën PDK-ja po ashtu e mbështet dhe nuk është që imi ashtu edhe ekspertëve të tjerë që kemi diskutuar bashkë parti. Unë mendoj që janë 4 elemente kyçe të 3 elemente do të thosha për fillim kyçe të aktgjykimit. E para është aktgjykimi konstaton thotë që çdo seancë që është zhvilluar deri tani është zhvilluar në shkelet kushtetutës. E keni në dispozitiv të aktgjykimit, edhe më lejove të referohem shkurt që me I kemi pas minuta, pa problem. Publiku mos mendon që po manipuloj unë për arsye politike. Aktgjykimi i gjykatës kushtetuese në pjesën operative thotë qartë. Seancat konstituive të Kuvendit të Republikës Kosovës e filluar me 15 prill 2025 nuk ka përfunduar si rezultat i moszgjedhjes kryetarit dhe nënkryetarëve të Kuvendit të Republikës Kosovës. Dhe nuk është zhvilluar në pajtim me përcaktimet dhe kërkesat e paragrafit 1 të 966. Thotë kështu. Nuk është zhvilluar thotë në pajtim me 966 kushtetutës. Ka thotë 966? 966 cakton procedurën e zgjedhjes së Kuvendit. Kush i ka bërë këtë shkelje? I ka bërë vetëvendosja me Avni Deharin. Se na se kemi udhëheq seancat, apo? Jo. Seancat i ka udhëheq Avni Dehari me direktivat e vetëvendosjes. Aktgjykimi po thotë nuk janë zhvilluar sipas 966. A mund na më thonë që kanë shkel kushtetutën në 4 muaj? Po, shumë e qartë. Unë po e citoj aktgjykimin. Po thotë nuk është zhvilluar sipas 966. A kemi marrë na pjesë në zhvillimin e këtyre seancave? A kemi caktuar na që zhvillohen këto seanca? Jo. Gjithçka është udhëheq nga lëvizja e vendosjes. Kështu që konstatimi i parë i gjykatës shumë i qartë është që kemi pas shkelje për 4 muaj të kushtetutës. Kjo është e qartë, kushdo mund ta lexoj. Është paragrafi i parë i dispozitivit të aktgjykimit të gjykatës kushtetuese. Çështja e dytë është çështja e votimit të fshehtë. Shedeni ju që ka qenë çështja ndër më kryesore ka qenë votimi i fshehtë. Po ashtu votimin e fshehtë gjykata kushtetuese e ka shpallë si jo kushtetues. Ka thonë nuk mund të ndrohen procedurat e votimit në Kuvendin e Kosovës për kryetar pasi kanë filluar. Edhe unë mund t'i elaboroj në vijim se cilën pikë po i përmend një herë për. Po pikë 3 pikat kryesore. Pika e tretë është zgjedhja e kryetarit të Kuvendit, ku gjykata kushtetuese ka përcaktuar në mënyrë të qartë që partia që është fituese relative e zgjedhjes është e detyruar me bashkëpunu, me bë kompromis dhe me arrit konsensus dhe me bë kompromis. I përdor këto dy fjalë aktgjykimit dhe diskutojmë vijim kësaj interviste për me arrit tek zgjedhja e kryetarit të Kuvendit, thotë nuk është veç e drejtë për me propozu, po është edhe obligim me konsultu me parti tjera dhe thotë kjo drejtë e fituar prej zgjedhjeve nuk mund të shndrohet në mekanizëm bllokimi për të tjerë. Edhe unë jam gjendje me diskutu bashkë detajet e këtij aktgjykimi. Po nalim te detajet. Po nalim te çështja e votimit të fshehtë. Patëm polemika të ndryshme, interpretime të ndryshme edhe nga lëvizja vetëvendosje. Njëra prej pikave kryesore për cilën ka pas polemika dhe nuk ka kalu pikërisht komisioni është votimi i fshehtë. Deri me tani i kemi pas lloj-lloj interpretime. Kemi pas të vetëvendosjes se patëm sot edhe insistim të vetëvendosjes që kushtetuesja nuk ka thonë që votimi i fshehtë është antikushtetues dhe se ky do të jetë insistimi edhe në seancën e radhës. E vërteta është Fidan që votimi i fshehtë është shpallur për zgjedhjet kryetarit të Kuvendit nga gjykata kushtetuese është shpallur komplet jo kushtetues. Edhe unë po i diskutoj arsyet dhe në fund të kësaj do ta citoj edhe paragrafin konkret. Sa ta sfidun, tha, nëse votimi i fshehtë nuk është antikushtetues, nëse gjeni që vendimi i zotit Dehari ka qenë antikushtetues, kthehemi prap edhe procedura edhe japim përgjegjësi. Ju sfidun publikisht tanë. Ju një farë formë është sfidim, zoti Gruda. Pajto, mirë.